5 maj është një ditë e shënuar në përkujtim të të rënve gjatë luftës nacional shlirimtare. Dipare ndalues të kësaj dite e përbënin vizitat në varezat e dëshmorëve të luftës dhe vizitat në familjet e dëshmorëve. Ndërsa një tjetër e veçante 5 majt është edhe për familjen Lala nga Mali Bardhi Kurbinit. Historia tyre nisë që nga koha e heroj ton komtar Gjergj Kastriot Skënderbeut dhe deri në ditët e sotme. Pas viteve të çlirimit të dheut një pjesë e fisë Qypi nuk janë nështruar regjimit komunist dhe zhollën qëndresën në malet e Kurbinit dhe jo arratisjen jashtë vendit. Por me datë 5 maj, qeta e 7 burrave, drejtuar nga Gjergj Nikollëndreu dhe pinjolli i fisë Qypi, Pjetër Lala, u tradhëtuan në fushën e Bushneshit. Ata qëndruan trimërisht për të luftuar deri në vdekje. Për më shumë se 20 orë, lufta ishte e ndezur dhe operacioni drejtohi nga Mehmet Sheu me një ushtri dhe disa lloje armatimesh kundra të shtatëve që nuk donin sistemin komunist. Sot kjo datë 5 maj në kujton ditën e dëshmorve të 11 martirëve të lirisë shpes lalës Qypit, Malit Bardh Kurbinit, njëkohësisht kur këto burra me 5 maj 52 në luft Bushnesht Kurbinit, luft kundra direkt komunizmit dhe këte udhëheqje e ka organizu kryeministri i atëhershëm Mehmet Sheu. Dhe këto burra luftuan kundra komunizmit dhe top tanks, autoblin dhe me avion, me benzini ka gjekë gjallë dhe nuk u dërzun kampit komunist. Luftuan për lirinë e demokracisë, popullit shqiptar, perëndimor amerikan. Dhe me thonë të drejtën, ne ishim të vegjël atëherë, ishim ka 5 vjeç jo më, edhe vllai vogël që sot nuk jeton, nuhet Pjetër Lala. Ky me thonë të drejtën, historinë, këto burra kanë gjirë vetë historikisht, dhe luftin që kanë bërë kundër komunizmit, por historinë të vërtetë që kanë gjerë për këto burra shpesh Shqipit, nu Pjetër Lala. Dhe krejtësisht ky njeri e kanë gjerë me forcat e veta, se ne tjertë vetëm e kemi respektu. Pra ky sot nuk jeton në gjirin tonë. Ka 4 muaj që ka vdek, ka dhenë jetë. Dhe sot e dëshirëm Zotin Luan Pjetër Lala që nuk jeton ma në gjirin tonë. Të në shpjetë tonë e gjallë. Këto betejet e vitit 1952 kanë bënë betejen të parte shpisë Shqipit. Gjergj Nikollëndreu me Pjetër Llash Lalën në Bushnesh. Në një kohë që ato u vranë. Sot me 5 muaj po i përkujtim të dy, deri pak muaj më para i ka pas kujtu i ndjeri nu Pjetër Lala. Për çdo 5 maj që janë vra i jati me aqën e vetë. Sot në këtë ditë na mungon në radhë parë neve, si kushin si vlezën që na kalën mrapa, edhe të partë e tyne që nuk ka rriti ti të ndëroj ma për gjallë vetë. Te Bushneshit humi shumë njërës në këto që loj, Gjergj Nikollëndreu dhe Pjetër Llash Lala, që u vranë të di kokë për kokë. Në këte betej, ka rritur vetëm me të shell që ka ardhe e ka bërë punën më shnjërzore për këto njerëz. Operacioni në përvrasjen e këtyre. Pse u vranë ka, apo rezistuan? Këto rezistuan kundra sistemit komunist. Nuk e pranoshin, nuk e dëgjoshin, edhe kështu nëse ne na shkej di herë shtëpia e Shqipit u trondit di herë nga qeverit, se me turkun edhe me Enver Hoxhën. Çdo 5 muaj ne mundohemi me i kujtu dhe me i respektu nëse jemi gjallë ato të vdekmi. Gjergj Nikollëndreu dhe Pjetër Lala u flijuan dhe nuk kanë rënë në duart e sigurimit. Për aktin heroik, 11 martiret janë dekoruar nga presidenti i Republikës, ndërsa çdo vit me 5 maj organizohen homazhe dhe vendosen kurora me lule në ndërim të tyre.